Do të isha ka dramatizuar pak. Ka dhe një grup mosh ose moshë që është më e rrezikuar? Zakonisht fëmijët. Se janë ata që kanë më shumë ndryshe, nëse për Covidin thoshim që preken më lehtë fëmijët, pavarësisht që eksperienca tregoi që nuk ishte aq për të neglizhuar dhe në moshat pediatrike, kurse këtu kontingjenti më i rrezikuar është mosha pediatrike. Dhe aktualisht që jemi në situatë virozash, duke qenë se kemi hyrë në sezonin e temperaturave të larta, e madje pritet që këtë javë kemi edhe këtë valën afrikane që na vjen në fundjavë, do të shkojnë temperaturat kacafiu. Si janë vizitat në pediatri? Ka patur simptoma që shfaqin fëmijët? Të them të drejtën, fatkeqësisht vizitat në pediatri pothuajse janë të larta gjatë gjithë vitit, sepse nuk bën diferencë. Pikrisht, siç kuptohet, një viroz ja lë vendin një tjetre dhe nëse kalojnë ato shpëtim. Të dimrit dhe respiratorit, prisim që tani me këtë ulje të frekuencës së rasteve të Covidit do kishim një rënje të rasteve, por kemi raste të varicelës, pra të lisë zakonshme të dhënëve, kemi raste të virozave gastrointestinale, pra me të çfaqura me temperaturë të vjella dhe diare. Vazhdojnë paksa edhe rastet respiratore, pra mosha pediatrike është një mosh që është një target për të gjithë viruset që qarkullojnë gjatë sezoneve të ndryshme të vitit. Kështu si thon, si thosh ndikur, kështu do rritet fëmia duke kaluar pak. Krijon një fal imuniteti natyral, mjafton që infeksioni mos jetë aq i rëndë sa të kërkojë hospitalizim, trajtim të veçantë. Po, nëse kalon një infeksion të lehtë në kushte 2-3 ditë e pa alteruar gjendjen e përgjithshme, patjetër që është një farë imunizimi natyral. Ne mos ta harrojmë krenarinë që kishim pasi ja hidhni me sukses Covidit. Doni ja kaloa, tani e kam kaluar. Kështu mund të jem më i qetë.